rimarrim pak atë temën siç e hapëm ditën për hobit, a kanë njerëzit sot pasione që bëjnë me qef apo i kemi shndruar të gjitha në punë duke harruar komplet argëtimin, edhe çfarë pasojash ka kjo dhe nga ana psikologjike dhe e përditshmërisë tonë. Do të flasim në mënyrë më të thellë për këtë temë me Fleura Shkëmbi. Përshëndetje, mirëmëngjes, që është një psikologe klinike dhe hipnoterapiste. Mirë se erdhe në Wake Up. Mirë se gjeta. Atëherë, si fillim, para se të flasim për temën në mënyrë konkrete, ti Fleura ke ndonjë hobi? Po, kam shumë hobi. Kam natyrën. Po. Kam hobi njerëzit në kuptimin e mirë të fjalës, pra unë dua që ti kuptoj njerëzit, të ndjej atë komunikimin me ta, shkëmbimin me sy dhe atë kuptimin me sy, të kem empatin, pra është një hobi shumë i thellë. Për shembull, unë nuk mundem të ri dot pa njerëz. Dhe të gjitha të tjerat më pas, pra hobi fizik që mund të jetë, normalisht unë dua që ti kem me njerëzit. Pra edhe nëse unë do gatuaj, kam shumë dëshirë që të kem njerëz dhe e gjithë kjo gjë mos të jetë punë se unë duhet të gatuaj, por të jetë edhe kënaqësia. Pra unë jam aty tek bashkë me këta njerëzit. Natyra, udhëtimet, unë kam dhe një gjë tjetër që mund ta quaj hobi, rritjen time personale dhe shpirtërore, që për disa njerëz të tjerë do quajnë hobi vetëm skiin apo vrapin, apo nuk e di se apo një rritje në gjithë 360 gradë, domethënë edhe kjo marrëdhënia sociale me njerëzit, sepse ne jemi vërtet qenie sociale, pra unë nuk mund të ekzistoj i vetëm në këtë botë. Unë kam ndër aktivitet. Si mund të jem unë e suksesshme nëse nuk e kam këtë lloj lidhje me njerëzit. Dhe në ditët e sotme ne tek kjo pjesë po çalojmë. Po faktikisht e kemi pasur edhe si temë. Ka thënë dikush, nessun uomo è un'isola, nuk e mbaj mend tani një i madh. Asnjëri nuk është ishull, e vërtet. Por morëm shkas për temën nga një shkrim i një neuroshkencëtari italian quajtur Andrea Bariselli, i cili ka një shkrim që quhet Dita kur hobit u zhdukën. Edhe ajo çfarë ai thot me pak fjalë atje është që jemi kthyer në spektator. Fjala vjen, ne nuk ngjitemi më në male, thjesht shikojmë në Instagram njerëz që ngjiten në male. Ne nuk peshkojmë, por shohim njerëz që peshkojnë. Ne nuk debatojmë, por shohim debate në televizor, të cilat nuk mbarojnë kurrë, edhe nuk kanë si qëllim as që t'japin përgjigje për gjërat, por thjesht që të ekzistojnë vetvete. Dhe duke mos bërë këto gjëra, ne humbasim diçka edhe nga vetë kujdesi. Fjala vjen, ai jep shembull, Virginia Woolf mblidhte gur në plazhet në Sussex atje, kur donte që të shkëputej nga të shkruarit, që ishte puna, profesioni i saj. Einsteini binte violinës, Churchilli pikturonte perëndime, Nabokovi mblidhte flutura, etj. Pra, njerëz cilët janë shquar për një aktivitet, cilin e bënin shkëlqyeshëm, bënin gjëra të tjera si një formë qetësimi, si një formë karikimi, shkëputjeje, heqje prize, siç themi atëherë. Pra këto aktivitete, ndoshta thurja me shtiza, ndoshta, ku di unë, mund të jetë sportive, mund të jetë diçka tjetër, ka një funksion, thot Andrea Bariselli, nuk është aty kot, është për një lloj rikuperimi. Po, dhe tani që po të dëgjoja me shumë vëmendje, me rritjen në moshë ne ulim atë pjesën e produktivitetit të trurit. Dhe një nga mënyrat shumë të mira është që ti të mësosh një hobi të ri në mënyrë që të kesh kognicionin në vazhdimsi, në zhvillim. Dhe më tregonin për një psikiatër shumë të njohur në Europë, ai filloi në moshën 60 vjeç, filloi që të mësonte kitarën. Shumë unë nuk jam tek muzika se s'kam asnjë lloj talenti. Po kur mos thuaj kur, Fleura. Kur mos thuaj kur, e vërtet. Do të këndojmë një ditë bashkë këtu, po do filloj këndon di kitarën. Ndoshta se as unë s'kam kënduar ndonjëherë në jetë. Tani njerëzit 100 vjeç. Po, kështu që ai filloi që të mësonte të vegël muzikore, dikush tjetër fillon mëson matematikën dhe ne na shfutu të merri për shkakun nga matematika. Por kjo fillon dhe ndikon te pjesa jote e rikuperimit, edhe të jep një lloj sigurie, se në përsëri ne themi që dua të jem shumë i suksesshëm. Dhe suksesi jon
matet vetëm me atë që shikojnë njerëzit. Pra, nëse më thua për hobin sot, se më the që rrim edhe shikojmë Po, shohim të tjerët, shohim hobit e të tjerëve. Dhe kjo ne na bën që edhe hobin ton ta kthejmë dhe të themi apo më shikon dikush, a ka vlerë kjo gjë, a më sjell të ardhura mua kjo gjë? Kjo pyetja e fundit, unë nuk e di pse bi gjithmonë në këtë bie. Në këtë gjën që se e shoh ndoshta humba një orë të kjo gjë, ja, okay? Edhe e shoh nuk e shoh si argëtim dhe ky është gabimi ndoshta. Po, mendoj që është gabim. Shumë gabim, nuk e shoh si çlirim atë gjën ose si qef, po them, ndoshta mund ta shfrytëzoj. Ndoshta s'ke gjetur gjën e dur, Hedi, ndoshta s'ke gjetur gjën e dur, ndoshta diçka. Më kupton çfarë dua të them, se nëse ti ndjesh mirë kur ke kaluar një orë, edhe ajo ora kalon shumë shpejt sepse zhytesh në atë lloj aktiviteti që nuk sjell asnjë lloj përfitimi konkret, të matshëm, të kuantifikueshëm për ty, po diçka të ka sjell. Po, dhe nëse bën shoqëria që jam mësuar me këtë konkurrencën gjatë gjithë kohës, edhe truri im është kështu set që duhet ta shfrytëzoj këtë gjën edhe se pëlqeu, si mund të monetizoj të kjo gjë ja. Po ja një sekondë, dëgjojmë nga Flora. Janë të gjithë, domethënë, është kthyer shoqëria në mënyrë të tillë. Dhe si ke fjalën konkurrencë. Është më e bukur që mund të diskutohet, sepse ne sot jemi gjatë gjithë kohës në konkurrencë. Dhe truri jot nuk është truri jon, po flisja për ty, por truri jon nuk është bërë për një konkurrencë kaq të lartë. Truri ynë është krijuar në mënyrë që ne të jemi në sfida të vazhdueshme, pra të eksplorojmë, të gjejmë gjëra të reja dhe ai të vazhdojë të krijojë dhe të prodhojë. Ndërkohë ne i kemi të gjitha gjërat sot, kjo na bën pak më të relaksuar dhe fillojmë dhe konkurrencën. Po kjo konkurrencë të jep një sfidë se unë nuk mund të jem as ti. Nuk mundem, nuk mund të kem talentet tua, ja. Krahasimit dhe unë shikoj nga jashtë. Nuk i jap kohë vetes time që të kthehem brenda të shikoj me Flora, po mirë çfarë talenti kam. Domethënë, çfarë kam unë dhurat nga natyra, nga prindërit, nga Zoti, nga ato që kam. Dhe kjo domethënë përballja me konkurrencën dhe të qenurit shumë i fortë përballë kësaj konkurrencës është fitore shumë e madhe. Dhe të bën pastaj që ti të ndjekësh rrugën tënde. Se ne po shikojmë sot që po bëjmë meeting për thurje me shtiza, por kjo të jep një lëvizje të vazhdueshme, ke të gjitha shisat, pra ti ke prekjen, ke nuhatjen, ke shikimin, ke krijimin dhe të krijosh është një proces tjetër, pra ti vë gjithë qenien tënde dhe është jotja, pra krijimi është një gjë që të vjen nga brenda dhe është personale. Prandaj gjithë njerëzit po kërkojnë patentimin se është timja. Okej, do jetë edhe është ChatGPT, por unë përsëri besoj shumë fuqishëm që atë gjën që krijon që një njerëzore nuk mund të ta krijojë.